Sezoni i verës me popullsin e shtuar për shkak të turistëve të shumë të në vend duket se ka shteruar edhe rezervat të grurit, duke si elë kështuritje në menjë hershme të sasis së ti të importuar nga tregjet e huaja. Aktualisht në portin e durësit gjenden të ankoruara tre anije, të cilat janë duke shkarkuar një sasit të përgjithshme prej rreth 8.500 ton grur, ndërko që pritet edhe mbëritja e dy anijeve të tjera me rreth 5.400 ton grur. Si pas burimeve nga autoritetë i portuali dursit, në proces shkarkimi është Ania Moduls, që lundron me flamur Rus, Ania River Wind, që lundron me flamur Panames dhe Ania Helvetia, që lundron me flamur të Tanzanis. Të tre këto mjetët dhe të kanë siel në vendër e 8500 ton grur nga burimet të ndryshmet të vendëve të detit të zi dhe detit të mëzde. Ndërko brenda 24 orëve në vazhdim, pritet edhe mbëritja e anjes Titan që lundron me flamur të Moldavis, si edhe ankorimi anjes Winner që lundron me flamur të Togos, e para vjen nga një port francez në detin mes dhe, ndërsa anja e dytë është njësur nga porti Rusi Rostovit. Këto dy anje së bashku do të shkarkojnë në rrëth 5.400 ton grurë. Anijet në fjall janë ankoruar në terminalin përëndimor të portit të dursit, ku përgjithsisht përpunohen drithrat dhe malrat të tjera të ambalazhuara. Burimet nga autoriteti portuali dursit bëjnë të ditur se që nga filimi i këti viti, e deri tani në porti janë shkarkuar më shumë se 72.000 ton grurë.